Dritanere Xhepi është i shumë kërkuari i fundit i arrestuar jashtë vendit, por jo i vetmi i kapur këtë periudhë. 22 shqiptarë që kanë kryer krime brenda vendit janë arrestuar gjatë vitit 2023 nga partnerët ndërkombëtar, por megjithse janë kapur nga policitë huaja, sjellja e tyre në Shqipëri duket e vështirë, pasi burimet e policisë së shtetit thanë për Report TV se vetëm gjysma e tyre janë ekstraduar deri më tani në Tiranë. Pjesa tjetër aktualisht janë në fazë të shqyrtimit të kërkesës për ekstradim në gjykatat e vendeve ku janë kapur. Në anën tjetër, Shqipëria përgjatë këtij viti ka arrestuar 45 persona që kërkohen nga autoritetet e huaja dhe deri më tani janë ekstraduar 30 prej tyre. Vetëm për 1/3 po vijojnë procedurat në përgjykata për lejimin ose jo të ekstradimeve. Raporti i arrestimeve është dy fish më shumë të kapur brenda vendit se sa jashtë. Pjesa më e madhe e shqiptarëve që kërkohen kryesisht nga Italia, Spanja, Belgjika, Holanda dhe Britania e Madhe janë në akuzë për trafik droge, por nuk mungojnë edhe ato për vrasje. Viti 2023 konsiderohet i suksesshëm për policinë, pasi në bashkëpunim me Interpol dhe autoritetet e vendeve partnere janë vënë në pranga eksponentë rëndësishëm të krimit organizuar. Shqipëria është në pritje të disa ekstradimeve të mëdha në muajt në vijim. Gjatë këtij muaji, në Britani të Madhe vendoset fati ekstradimeve të grupit të bashkëpunëtorëve të vrasjes Sardian Nikulajt. Në Marok për të njëjtën ngjarje i arrestuar është Ruben Saraiva në rolin e ekzekutorit, por deri më tani autoritetet shqiptare asgjë nuk e kanë të qartë nëse do të lejohet ekstradimi i tij. Jo më pak i rëndësishëm është vendimi i gjykatës së lartë në Greqi për Laert Haxhiun, i kërkuar për 10 ngjarje kriminale. Në fillim të vitit u arrestua Dritan Shkëmbi në Abu Dhabi, i kërkuar për atentatin ndaj prokurorit Arjan Doja, por në këtë rast pak shpresë mbeten autoriteteve tona, pasi Emiratet e Bashkuara Arabe refuzojnë në mënyrë permanente ekstradimet.